Rastet me koronavirus, kryeministri kërkon reflektim, do detyrohemi të rimbyllemi sërish. Kryeministri Rama ka paralajmëruar rikthimin e masave kundër koronavirusit nëse situata nuk do të ndryshojë në ditët në vijim. Në një komunikim të posaçëm në Facebook, kryeministri u shpreh se gjithçka është në dorën e secilit dhe nëse numrat do të rriten, masat do të jenë të menjëhershme. Jam i shqetësuar dhe dua që ta dini se nuk kam ndërmend të bëj se hir se si shumë kush e ka harruar se armiku i padukshëm nuk ka ikur. Prej 3 ditësh kemi më shumë shtrime në spital. Me keqardhje, por nuk do kemi çfarë të bëjmë dhe do duhet të rifillojmë nga e para, siç po ndodh në vende të tjera. Ti të rasi mendjes dhe të bëjmë gjën e dur për njëri tjetrin, tha kryeministri. Në 3 ditët e fundit janë regjistruar më shumë se 90 raste të tjera me koronavirus dhe autoritetet shëndetësore e atribuojnë këtë situatë të lëshimi i masave. Por më keq akoma, rritje ka dhe në radhët e të shtruarve në spital, si dhe atyre në intubim.